Ndryshime rrënjësore kanë pësuar sot strukturat e komisariateve të policisë Tiranë. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Artan Didi, ka ndryshuar shefat e 5 komisariateve. Reforma nuk ka prekur vetëm shefin e komisariatit nr. 5, Fatmir Leshi, i cili të vazhdoj të drejtoj komisariatin e ti. Në komisariatin nr. 1, ikën Nazmi Shuli, emërohet Artion Duka. Komisariatin nr. 2, ikën Dritan Dorda, emërohet Ilir Proda. Komisariatin nr. 3, ikën Fredi Njumani, emërohet Ladi Laska. Komisariatin nr. 4, ikën Gazment Hatimaj, emërohet Alban Ahmetaj. Komisariatin nr. 6, ikën Sejfullah Metko, emërohet Altin Shehu. Ndërsa në komisariatin e Kavajës është emëruar Besmir Qebini, pasi ky komisariat është në jurisdiksionin e Tiranës. Ndryshimet në radhën e krerëve të komisariateve në kryeqytet kanë ardhur pas ndryshimeve në radhët e drejtuesve të policisë në qarqet e vendit dhe pas dorëheqjes së ish-drejtorit të përgjithshëm të policisë, Hysni Burgaj, i cili u zëvendësua në detyrë nga Artan Didi.